Ne do të japim frymarje të re biznesit dhe sipërmarrjes lirë. Dhe do angazhohemi për asgjësimin e çdo monopoli dhe të gjithë monopoleve që kanë asfiksuar ekonomin falë aferave korruptive. Unifikimi liberalizimi dhe digitalizimi i shërbimeve është platforma apo janë instrumentat që do të pa mundësojnë korupcionin dhe do të godasin ku është e mundur diskrecionin korruptiv të zyrtarve. Skemat e pastrimit parave do të goditen veçanrisht për mes zbatimit më të rrept ligjit dhe do të mbyllim gjdo dritare mundësie për të parë Shqiprin si parajs të paras së krimit, për cilin edhe zhvillim dhe fundit flasin qartë. Për këtër në do të bashkurim ngusht me partnerët nërkomtar dhe do të këthejmë besimin e munguar të institucionet shqiptare. Për mes bashkëpunimit me organizatat nërkomtare, ne do të qëmë për para një tjetër prioritet absolut që është brain gain, në mënyrë që administrata e vendit të ketë mundësin të tërheq talentin e jash zakonshëm të rinis shqiptare dhe të ekselencave shqiptare që sot janë braktisur, janë lënë më shirët fatit, apo përbëjnë krenari në ato shëqëri ku vlerësohen, dhe janë në fakt krenari dhe për ne, kur i shojmë nga jashtë, për janë dhe faqa e zezë e një shteti që nuk arrinë dot të thithë thith potencialet tila tjerë zakonshme dhe paradoksalisht njështit për cilit ka më shumë nevoj i përzën nga vendi.